për arsye se falënderimi ndaj Allahut fuqiplot është me ditë me zemër se të mirat i kemi prej Allahut, me e shprehë me gjuhë atë mirënjohje, por njëkohësisht edhe me i përdorë si duhet ato begati. Ajo që sjell jeta, ajo që për neve ka zgjedhë Allahu fuqiplot, ajo që Allahu ka parapat që të ndodhë, edhe ka paracaktu që të ndodhë, nuk është në shumicën e rasteve në përputhje me dëshirat tona. Pra, në jetën e kësaj bote, nuk mundem me thonë se ka me rrjedhë situata që ashtu që shkim qef na. Ndërsa, në botën e përtejme, se cili mundet me thonë se që ashtu që shkom qef une, kom me e pas punën. Po, gjithsesi nuk mi afton vetëm qefi, por duhet edhe përgaditja, ma djetë duhet me respektu këtë urdhëresën e Allahut, le të shikoj zdo njoni për juve që ka po përgadit për nesën. Jeta sjell edhe gjana të pakëndshme, sjell edhe sprova, sjell edhe vështirësi, por të gjitha ato e kanë anën e vetë pozitive, e cila manifestohet në forma të ndryshme. Një prej tyre është se Allahu i madhruar në përmjet këtyne provimeve cilat na i banë, donë me qitë në shesh atë anën e mirë të këne. Ndodhë smundja, ndodhë shqetsime, ndodhë frika, ndodhë varfria, skamja, del në shesh durimi i besimtarit. Edhe nëse ajo është i durueshëm, e i durueshëm do me thonë me u përbalë me këto sprova, pa dalë pe i kornizës e knaqësi se Allahot fuqiplot. Atër s'ka dyshim se kretë kjo shëndrohet në shpërblim për te. Dhe njeriu në përbalje me dhimbjen matë vogërë dunjas fitan. Mundësin e ka me fitu, besimtari fitan. Edhe tjetra, ndodhin edhe gjonat e këndshme, se dhe ato janë sprova, ndodhin gëzimet e ndryshme, mirëqenja, shëndeti, pasuria, sukseset që njeriu i arrin në jetë e në karrierë, edhe të ato do të me pas reagim. Do të me edit se njeriu diqysh ka me usilë edhe në relacion me to, e këto do të me i përbalu me qka, do të me i përbalu me shukër, me mirënjohje, me falëndërim ndaj Allahut fuqiplot, me përdorim të mirëfill të begative, për arsye se falëndërimi ndaj Allahut fuqiplot është me edit me zemër se të mirat i kemi prej Allahut, me e shprejh me gjuhë atë mirënjohje, por njëkohësisht edhe me i përdorë si duhet ato begati. Kështu që nëse Allahu dikujt ja ka dhënë shëndetin, atë shëndet do të me erujt edhe me e përdor në përullje ndaj Allahut fuqiplot. Nëse ja ka dhënë pasunin, e njëjta gjë, nëse ja ka dhënë diturin, e kështu me radhë. Por, gjithmonë duke ja përshkru se këto i kemi prej Allahut, për arsye se ekziston edhe ajo ana tjetër që në çdo çast mundet Allahu me na privu pej tyne, e kjo prap mundet me u shëndru në sprovë. Po sido që tjetë, ngellet besimtari, a i fitimtari i gjithanshëm, që në gjdo situata i fitan. Nëse i ndodhë ndo një gjatë që e shqetsan, a i bon sabër, edhe fitan. Nëse i ndodhë ndo një gjatë e cila e gzan, a i adin Allahot për nërë edhe e falenderan, i është mirë një asë Allahot, edhe me këtë rast fitan, edhe këte nuk mundet dikush tjetër me arrit përveç se besimtari.